Delegacioni turk nga Bursa viziton Ushtrinë. Një delegacion turk ka qëndruar sot në Ushtri. Atyre u printe drejtori e arsimit të bursës 3 milionëshe Mustafa Zeyrek. Në ambientet të komunës, atyre pritje të përzemër ju bën nga kryetari i komunës Bajram Ulaku dhe stafi i tij. Vizita ishte e karakterit kthyes, me të cilën mendohet të thellohet bashkëpunimi me shkollat si shkolla fillore Ataturk nga Bursa me shkollën fillore Naim Frashëri të Ushtrisë, pastaj shkolla fillore Mithat Pasha nga Bursa me shkollën fillore Anton Zako Çajupi dhe shkollën e mesme teknike Hyrjet nga Bursa me shkollën e mesme Lutfi Musiqi. Ky vllazërim i këtyre shkollave ishte realizuar fal angazhimit dhe iniciativës të kryetarit të shoqatës të turqëve të Kosovës dhe Shkupit Recep Kunduz. Kryetari Mulaku, delegacionin turk nga Bursa, e informoi për historikun e Ushtrisë duke u ndaluar në veçanti për arsimin në këtë komunë. Ai ka falëndëruar qeverinë turke për mbështetjen e vazhdueshme që po i jap Kosovës dhe komunës së Ushtrisë. Derisa ka shprehur dhëmbjen për humbjen e jetrave të njerëzve nga tërmeti në Turqi, Drejtori i arsimit Qerim Selimi e ka njoftuar delegacionin për specifikat e zhvillimit të arsimit në komunë. Mësimi zhvillohet në tri nivele, me 18.500 nxënës dhe mbi 1.120 punëtor të arsimit, ka thënë Selimi. Drejtori i arsimit të Bursës Mustafa Zeyrek ka folur për rëndësinë e vllazërimit të shkollave dhe shpreson në fillimin e këtij bashkëpunimi të filluar. Ndjehem shumë mirë sa hervi dhe vizitoj Kosovën, e cila vazhdimisht po ndryshon dhe zhvillohet, tha Zeyrek. Ai ka premtuar për të ndihmuar shkollat e vllazëruar e veçanërisht të shkollën e mesme teknike Lutfi Musiqi. Delegacioni gjatë vizitës dy ditore do të vizitoj shkollën e mesme teknike Lutfi Musiqi, shkollën e mesme Anton Zako Çajupi, shkollën fillore Mustafa Venhari dhe shkollën fillore Naim Frashëri.